Korrupsioni dëhëre mungesa e përgjegjësisë, skandali Elvana Gjatës dëhëre nevoja për ndryshim në kulturën shqiptare. Korrupsioni dhe mungesa e përgjegjësisë janë sfida thelbësore që vazhdojnë të trondisin shoqërinë shqiptare, duke përfshirë edhe figurat e njohura publike si këngëtarët. Në një kohë kur në vende të tjera, skandalet të tilla çojnë në kërcënime serioze për karrierat e artistëve dhe publikohen me zërat të lartë, në Shqipëri duket se ekziston një mungesë vërtet e ndjeshmërisë ndaj këtyre problemeve. Skandali aktual që përshkon këngëtaren Elvana Gjatën, e cila po mban koncerte në përvende të ndryshme të Ballkanit e Evropës, shtron pyetje serioze mbi integritetin dhe llogaridhënien në skenën artistike shqiptare. Në vend që të shpërblehet për talentin dhe suksesin, ajo përballet me akuza për pastrim parash dhe shkelje të ligjit. Një pjesë e rëndësishme e problemit është reagimi i shoqërisë dhe autoriteteve ndaj kësaj situate. Në vende të tjera, kur një artist kapet në aktivitete të palishme, pasojat janë të menjëhershme dhe të ndjeshme. Në Shqipëri, duket se ka një tendencë për të minimalizuar apo ignoruar shkeljet, duke lënë një pjesë të publikut në një pasiguri morale dhe ligjore. Pyetja thelbësore është, kur do edukohet kjo kulturë shqiptare që të kërkojë përgjegjësi të plotë për veprimet e palishme nga individet publik, përfshirë politikan, artist, apo njerëz të thjeshtë? Pse nuk ka një standard të njëjtë ndërkombëtar të respektohet në situata të tilla? Ndërsa Elvana Gjata është thjesht një rast i fundit, problemi përjeton një trashëgimi të gjatë në skenën shqiptare. Në vend që të mbrohet reputacioni i vendit dhe të ndërtohet një mjedis ku integriteti dhe ligji janë në qendër, duket se ka një prirje për të lënë më njanë shkeljet dhe të bëhet e pamundur për të kërkuar përgjegjësi. Kjo situatë skandaloz thekson nevojën për një ndryshim të thellë në kulturën shoqërore dhe politike në Shqipëri. Përgjegjësia individuale dhe kolektive duhet të jenë parimet themelore që shoqëria shqiptare duhet të promovojë dhe të mbrojë. Derisa ky ndryshim të ndodhë, skandalizimi dhe ndjeshmëria ndaj shkeljeve të ligjit do të mbeten sfida konstante për një shoqëri që synon zhvillim dhe drejtësi.